Vaznia u 21 në voleboll për meshkuj është pallur fituese e Kupës Hyrnia. Ekipi drejtuar nga trajneri Endri Jukni dhe kolegu i tij Fation Çekini ka mundur me radhë Elbasanin Tiranën në Farka Volley, duke u kualifikuar në fazën gjysmëfinale ku ndesh me ekipin korçar të Skënderbeut, të cilin e eliminoi me dy takime. Ndërkohë pasi mundi në finale Tiranën 3-0, meritoi Kupën Hyrnia. Për suksesin në fjalë flet trajneri Endri Jukni, i cili vlerëson brezin e ri që ka në dispozicion. Këtë kup me zi e kena prit ne si ekip, kjo është viti dyti jemi si trajneri ekipit Ujzenjësh Vllaznisë. Vitin e parë ne arritme deri në finale, por nuk mujtme. Kjo është kupa parë për mua edhe për djemt kupa parë. Na gëzoi shumë edhe i uroj shumë suksese djemve, të vazhdojnë këtë rrugë edhe për kampionatin. Është një kampionat i vështirë, por fundi shpresoj dalin për mirë për ne. Se çunë atë pas tërvitën për ditë, vojnë stërvitën një pjesë e tynë edhe dy herë në ditë, edhe me ekipin e të rive, edhe me ekipin e të rritënve, po të vazhdojnë me këtë mënyrë, thamë që do t'ja dalim. E veçantra e Endri Juknit është se krahas drejtimit të ekipit të U21, ai luan si titular edhe në ekipin e parë të drejtuar nga trajneri Artan Kalaja. Kur e ke pasion, nuk është e vështirë, por me një ndryshim, ma vështirë, ke ka më kenë trajner, se sa litarë. Ma shumë emocionet tjep kjo pjesa e trajnjerit të salitarë. Mardhonjet janë shumë mira me të dy trajnjerat, si me profesor Tani, si me profesor Malin. Kipi parë ka pas dhe probleme, por shpresoj kemi dënesit e fështira të ashti. Me fitore në këtyne ne i arrim objektivat, kapim me fazën e playoffit. Sam që edhe këtu dhe të arrim me ka playoffin me ekipin e të rritënve. Fitimi i Kupës Hyrnia nga Vllaznia për meshkuj është shoqëruar me të njëjtin sukses edhe nga ekipi i femrave U20, çka tregon se dy ekipet e rritura të voleybollit shkodran shumë shpejt do të jenë në elitën e voleybollit shqiptar.